Ku shka u të na si po qesin ta. Yre është bëjke djali me qitë milit në mushkëri tonë. Thash jo, vëlla qaj si jo ma i ri është një jemi. 19 vjet i ka pas, 19 vjet e 5 muj. Dytë janë konë fort ma të mirë që i kem pas të marakit krejt shpia. Bile ke Bajrami, e kjo s'qiti, baklav hiq. Ka ishim sa mu ishim për Jasharajt. Pa na krisni, a i shkuan zahar, tha non, tha unë nis lufta, hash po non. Hash për hajru koft, ishalla non, jeni me ymër. Ta na herë thëjke unë i maj që të non, nuk u bindor, e vraj vetën. Agroni o konë në shkollë, në fakultet, në vit parë, atëherë e kom nëje kur i ka thonë Gazmeni, hajde me ne. Ai e lëshoj shkollën, e i proni të në atë thenët këtu. Tha baba i vetë, tha shkraboni që shtu që këtë djalë, tha shka ka delë me ndrru drejtimit. Nuk i kallëzova babës vet. Unë që aty e kom ditë, e kom ditë si hinin të atëni. Shka me bo? Na kanë ardhë herë 3 militë na kanë hi mrena. Për para. Atëherë i kish mrena, Gazmeni mrena aty në kreveta i kanë pashnije. Ku shka u të të na si po qesin ta. Yre është bëjke djali me qitë militë në mushkëri tonë. E kom ditë. Dhe të krejt vëllai kom ditë fund në kry tana. I dishim. Shka me bo? S'kishim. Krejt të një atëherë dulën. E lem plakin të bunari, që aty ungjë, për bunari pështetun, ata dulën me i marrë armet atje, shkun. Kur janë shku të i kanë marrë armet, si murën me veti, së kur dy lepra të nga, janë nisë që të poshtë, atëherë ishin konë këthyë shkua në i pe shkollë. A di mos keni dert për ne, thanë, u nisën të poshtë, të shku qështu rrugës. Me i zarë, shkojshin të poshtë, mu bo, me hi kishën në grup aty, me ta. Atëherë ishin konë këthyë shku kështu prej shkolle. Se u kanë thonë i kanë marrë fëmijën e shkollës. Kanë kujtu si po dalin nëjhen për ta. Ata të një kanë vra dytë vëlla qështu. Atë qysh po do të duhe më shkua në Gllogjan e se o vra një djalë tjetër, thëje, i Ahmetit. E tha, thash jo vëlla, jo, tha një ma i ri e një të një u bon dy. Thash jo vëlla, qaj si jo ma i ri është një jemi, 19 vjet i ka pas, 19 vjet e 5 muj. Thash, e Gazmeni ma i madhë. Veç kur një onë 20 vjetë si kanë pas. Kur në hina bërë, si i prunë pej Prelepit, se në gjami janë konë. Kom nga vrap, vrap kom nga, unë edhe vëllai me këto dëgrja kom nisë me kënu ndovë. Dy djeve. Ata i murën të një me ato e qunë për pjetë. Dhe që ashtu me sanaka, e i këtonë shpluti lejshim. E dishim për shka janë shkua. Dhe tash dhimë të bëllë, po nuk kishim shka me bo. E me bo gajret kemi bo. Po vëlla, o kone pa me madhe. Kështu. Shka me bo. E jam krenare për Agronin si o shkue, bashkë me Gazmenin. Gazmendi 96-ën, nisi mi lëshu shkollën, delke, unë ja nisa pak, mu prish me ta, ka po del, shka po bën. Pej 96-ës ja ka nis. Edhe ka, shka po bën, apo din, ish ora policore, unë u të të apo din, thejshin shitore, bëjshin që si e krejti. Shka po kujtën ti si jom ka bëj, pa i që të shitore si unë ka thejhen, mëse kijën, shoqnijën edhe ti, që besa Zotit. Ha unë e kur në qëto, tha nuk. As nuk jam, as nuk hi. 96-ën, që ashtu i falsha shka e ka bënë Dejanova Zorin. Të një më kallëzoj. Tha, non, ha, a je besnike? Ha shpo, non. Hash që besa Zotit, thash si unë, shka të falsh unë nuk qes. Ha, unë non, tha, jom hi në ushtri çlirimtare. Ha, shë shka jo ushtri, tha, non, tha, ka formohet ushtria, e armatim, ha, kur bohet, si. Bon tamon, tha, me nis luftën. Ma boni. Edhe, thash nonën e mu tjetër. A unë nonë jam betue para flamurit aty. Unë pak liga i grim e tha nonë edhe treki. Mu mos më nxen, tha. Ma boni. 24 marsi, po, s'kem dit hiq. Edhe të nesrit na, nuk kem dit hiq. Nona atë është fjala, s'kem dit hiq. Me 27, edhe vërrimi, që aty e kemi dit në atje, ardhë djali mijës jem, ka thonë Zërafet, a po bohi gati, e kishi blonë shpijën lomë. Atje, a po bohi gati se një djali i Ahmetit ta nuk dim një e kanë vra. Kjo ka thonë, jo, vallahi të kjanë tantë. Ha, po cili? Ha, jo, Zërafet, jo, qajo, a po bohi gati? Edhe jemi po gati me qato fjalë. Ne e dishim si diçka bo në dytë, ki ka thonë met, a janë njoni a dytë, se njoni është i vrame. Ka thonë, për Zot Zërafet, dytë janë. Qështu, edhe janë ardhë, ardhë, ha, ka thonë Zërafeti, unë e du nihem, Do hapa naj gjylpon. Unë kom thonë, unë jo, se unë isha edhe një provume, ma e fort, e pritsha, si po bëhet që kjo ditë, herë do kur, qështu, o hi hakia, haki shehi, për dere, e na i ka dhonë gjylponat. Unë e thash jo, thash se du me ditë ku jam, tha, Nuk të man sot man motën nuk të man ma ka bo i ke marrë janë ardhë kerret dhe na kanë marrë kur jemi hi atje tonë të fshinje të i bo të si kishin lëshue kojshit djem të i kajt na u, u bom të forta edhe ju thamë u kemi juve për që ditë e kemi ditë Për që ditë kanë luftu, gjaku i tyne ishalla bohet liri. Dert ju mos keni. Djemt na kanë thonë ne kem dertin e juve, se na për Zot naj, jo fort, fort e mërzitne, se ju jepshim gajret djemve. U mundojshim djemt, a vallahi. Vështirë, dy djem. Kesha më thonë, po dy që shkërë shpia jënë konë në ta të kapun. Dytë jënë konë fort ma të mirë, që i kem pas të marakit krejt shpia. Vështirë, boll. Ajo konë ditë, ditë se lufta e veç e pritshë. E që ajo dita konë shumë e zërshme. Shumë, edhe dy. Shumë e zërshme, edhe e para në Dukagjin. Ajo Jasharajt, Jasharajt u bon edhe për parën. Aty ne e kem prit, mas Jasharaj e kem prit. Bile ke Bajrami, e kjo s'qiti, bakllavë hiq. Ka ishim sa mu ishim për Jasharajt. Pa na krisni, a i shkon zahar, qështu edhe tuta, e bëj këtë vetën, ka ishim, s'boni bakllavë, erdhoni, njonë, a ke qitë bakllavë? Tha, jo, pse bre nonë? Ha, a e din, tha, shka bon Jasharajt? Nuk qes. Masandaj i thash që të bitë s'pishtet kalamujt, maraja qejfin. Këtë jave, mu vranë këta. Po ka kris 24-shi, janë konë tonë burrat në sobë. Dhe djemt janë konë, se e preshin dy ditë përpara, më tha Gazmeni nonë, tha veç si s'na kanë rrathu, tha se po shkrun gazeta. Edhe qatë ditë, 24-shi, ke në sobë. Ja u çunë bukën, hëngrën bukë, edhe flokët dojshin mi hjek. Agroni o konë të hjek. Aty edhe i kanë metë gjysë. Kanë krisë tri arme, edhe janë djerë këtë poshtë. Tha, nonë, tha, u nis lufta, thash po nonë. Thash për hajr u koftë. Ishalla, nonë, jeni me ymër edhe janë dalë jashtë. Jam dalë unë mas tyne tani. Jam dalë, i shkon me Isuf Hasanin në avar të folë. Toki voki i bëjke në xhep Isuf Hasanit. Aty, nuk e çelke, edhe shka folshin, e qiti tani këndej mas shpia, aty, dulem, thash nonë, ku i keni pikat? Une, pasha qëtë Zot, ku i keni pikat? Tha i kemi, tha te ura Barovë, Për me nxonë rrugën e Prekollukit edhe pej katunit, mos me ndërhyn këtu. Qështu, thash ani, hajtni e merrni armet, nxerrni. I kanë pas pak të mshefne jashtë shpije, se në shpi ka pas krejt, po për mu gjetë ma kollaj, nuk janë konë larg, shkun e i, i morën. Ne na thanë, këta burrat, ata dulën, Me Isatin e me Nexhatin unë gjetën se që ka mi janë konë armet. Ne na thanë burrat heknau. Unë e thash jo, du me ditë kah po shkojnë djemt edhe i kemi thmi në shkollë. Jo, tha Hyseni, tha hek, heknau shlirona. Jemi nisë na dyjat e kemi ecë. Ku jemi dalë që të mi shpia, i kom pa Isatin. Edhe ato si janë konë pështjellë armet. Isati që aty me arme. Thash ku janë djemt Isat. Tha, nonë që aty. Kqyra pej prronit, kurkun nuk i pava, u ngjitëm ma nert me Zërafetin. Kur u ngjitëm, po më thirr Agroni. Oj dadë, jam kthy. Jam nalë herë. Thash haj, tha dert për ne mos keni. Jam nalë apet, shka më thonë, ato ishin punë të mshefta, se s'guxojshe më thonë si jemi në qëto punë. Diku, thash, o, jo, jo, edhe ju dert mos keni. A ka pas gjo ma zor, ata me arme. Arme në krah, bumet, në për, i morën framerkat me xhepa, qëtu. Bumet, shtime, dy njoni, dy njoni, në këtu. Tana herë thojke unë i maj qëtu njonë, nuk u bi n'dorë, e vraj veten. Edhe Aldijën e merrke në shkollë. O, bre, nëmë po të rrathojnë, hajt ti mos ki dert ma bëjk me dorë. Qashtu. Na u ngjetëm, në Prejlep shkum, armë, krishin armet, krishin alamet, në dytin kat në në Prejlep, e jemri për në një si shishim, balona erdhë, Aty, ata ish kanë ardhë mi marrë djemt, unë, oj Zërafet, erdhën me pru armatim apet.